E të reja të fityrave tona publike, normalisht tashë shumë vite i kuptoni në rubrikën e vërtete. Pa vërtet, çfarë kanë bërë ata, e shohim bashkë. Tuna dhe Kozman vetëm miq. E vërtet, dyshja ikonike para një dekade, Tuna dhe Kozman ribashkuan forcat, ashtu siç kishte paralajmëruar Prive muaj më parë, kur pak e besonin një gjë të tillë. Ata sollën projektin e ri të përbashkët të titulluar I Huj. Projekti me videoklip është duke u pëlqyer tej mase. Aktualisht është në rrugë për të kapur milionshin e parë në YouTube. Eri bashkimi Tunës dhe Kozmën në muzikë ka sjell nostalgji mes fansave të dikurshëm që duan t'i shohin edhe si çift. Prive u interesua dhe burime pranë artistëve na zbuluan të vërtetën. Aktualisht nuk ka diçka më shumë se miqësi mes ish çiftit. Tuna dhe Kozmën janë bërë bashkë për këtë këngë, fikë si dy kolegë në këtë lëvizje që rezultoi shumë e qelluar në aspektin muzikor. Po ndryshoi diçka në këtë pjesë, do t'ua themi të parët. Ndryshon pak jena mbretër 2? E vërtit. Lideri OTR Noizi lansoi në Spotify me datë 7 albumin e ti të shumë pritur Alfa. Puna në këtë album është një kyrë vepër duke vullosur suksesin e këti projektit të madhë. Por është një këngë që po mungone që vetë së është ndruar në hit me pak sekonda refren. Fjalla është për jena mbretër 2, që po kërkot të dit me të madhë nga fansat. Prive mëson sa jo vjen për pak dit, mirë po e modifikuar nga verzioni demo që po qarkullon prej disa javësh në rjetë. Mbi rjedhjen e këngëve para publikimit zyrtar, ditë më parë, Noizi u shpreh se asgjë nuk është rastësi, teksa i krahasoi përpjekjet e fansave për të përsjellë këngët nga njëri tek tjetri me ato të korave të dikurshme, kur shkëmbimet e tilla bëheshin me Bluetooth. Jena mbretër 2 siç është jam ambitor vjen shumë shpejt me ndryshime nga çfarë mund të keni dëgjuar këtë kohë.